janë komshit, sot japim dorën e pas do vazhdojmë tek Hysein me gruan. Po po na thoshin kemi bërë realisht se vakt në nëse e dhe Jo jemi këtej, vetëm dorën me ju pështet. Ka qenë një nga rastet më të vështira më fshatë. I zotë i shpisë ka qenë me epilepsi, gruan e kam atë cirkulizuar. Ka dy fëmijë, një klasë 6, një klasë 8, Kristiana dhe Tirsoni. Ka jetu në i qadër, edhe gjithë fshatë këtë përzjodhe si familjen më të këputur që kishë më të nevoj për nërëjurje. Quna që ka ndërtu parkon olimpik, Dea Studio, ata e morën përsi për sponsorizim. Do shikosh diferencën dita me natë. I zotë i shpisë me të shoqën, djali me të shoqën dhe fëmijët. Është një familje me 6 antarë. Mirë. Prison Ministries. Edhe janë bër katonare dhe ju. Me gjithë qeni, po. Se ja, tërgëm kërëmisë ku keni qënë deri sot edhe sot fudim ke shpjerë. Marë kjo, iku. Mome, hajtë se ti e ke, se kërëmisë ja jep zonjave qesin. Hajde. Do na dëgjoj. Ops. Edhe mish gjallë ndatë. Oh yeah. Komet, një bojëm? Po fërsh dhe poshtë, oka. E kemi bjull dhe poshtë, apo vetëm sipër? Sipër, vetëm sipër. Hajde një rritme që shëti që i sëmë. Një bajka më të e poshtë. A, po se kemi bjull dhe? Si e, fërë dhe që i poshtë. Jo. Fërë dhe që i poshtë, më të e poshtë. Ore mos e blindut shpin pa pa të mirë. Ja pra. Ja, më duhet. Hajde, hajde. Mirë shumë, ha? Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Tash me dy kafe. Faleminderit shumë që më bëni shumë. Hajde, hajde. Se nuk aty, ose u lutem me kërnë. Bukur shumë. I kemi dhe shumë ishtë në Allah që ti dhe mika. Po lutem sa. Ha? Po lutem. Mirë. Po lutem. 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 Për mirë që thotë, nuk i zinim gjithë halët, po të patë një halë më pak. Nuk ka më si më gjë. Ka më shë ndëroj për të do të në ndëroj që do më kjenë. Ka më shumë, ja. Nuk ka më të. Vetëm për ta fmi, të për vetë të s'kishe pasë. Shpia vjetë ishtë ajo në gjithë në qatë. I më shvendosë që si ishtë ajo ishtë komplet të qërpik bajë sa jesë. Në fjeshtë në s'pofton së. Po ishte keqë, ja? Shumë keqë. Kemi durat atë në? Hajde. Kristina? Hajde në sotë. Hapi një qërë që ti. Të të rëndë një. Dikë më të nga të që nga në një të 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 të
Hapi orada pilotu. Hey, hep teyze falan. Bu ya. Morë me shku shmjeshtri që hapi orë, që të pilotu. A që të vjetë ndërru, kërësa? Këtë me ka ndërru, një super ndim. Se edhe zona e vështirë, do në vetëm e cilë materiale, vetëm e bo rrugën disa herë, ka qenë një super kosë, që të vërshëm e shmasë. Po, edhe në ndimë me kapionit. Pa e tjeri që kam në klima të vërë. Shumë mirë. Ju shku në shkollën? Po jenë shkollën? Këtë dhe një poshtë. Se keni lërgë, në? Me nëtë si... Gënë nëtë poshtë. Gënë nëtë poshtë? Gënë nëtë lërgë? Se ishe në gjukë dhe nëtë poshtë. Përndonë të bëjë rëgjë dhe nëtë. Të shë që këtë dhe pushtë dhe më të mirë. Gënë nëtë poshtë më duke. Ajde këzuar, ta këzori shpim, ta këzori shpim, në shlep. Misoni, bëjti në këzuar, të nërë gjithë në gjithë. Se mas gjushin, mas babin i ti, shetit. Apo jo? Po të shumë të rëgullon që këllon dhe për t'vizat gjithë i rëmë tjetër temi që me pushtet e reja, me shpinë e reja. Nga nëndë dhe lartë? Nga nëndë dhe lartë. Po merë djetë për sinceritetin, do është të cikur. Po vje shumë një, shumë një. Një më shumë një këmajë, ja shmasë. Fati që vojë pizit, që të poshtin e o. Fati im që këtë i këmë njësë. Këta i bashkis, ju falem që kjo rjesë ma ndërë. Ja, ju falem dërë shumë për Zotin, që ti ato e nësi gjithë rëtë. Ku që di sa ka marë? Se mbi të shi, ju gjithë në kapinë. Ku që di sa vijë? Ka e bjerë. Ka nërë shumë, ha? E do në kërdari, më shpja vjetë ishte, nërën ishte tërmetit sa i dhe atë dore e fundë. Sa zgjati si, do në... 4 muaj. Po, 7 muaj. 7 muaj. 4 muaj dhe më në qadrë. Nuk i pas, qadrë, shqinë sa karamena. As i pi. Në fëtorë nuk a qenë që i dinë në makurë, nuk a qenë. Nuk qa katë. Mirë. Shumë mirë. Vënesa, i gojë. Pa, i gojë. Po dhe kam i që tonë, edhe në Hollandë, që shteti pasu, nuk bojnë gjërat për i ditë. Ka mësimo po për ditë, nuk ka mësimo. Që vojnë për i vijet? Ja në Itali, kërëminës ka qenë Itali edhe ka pak të eksperimentit, ka 10 vjetë në Itali, a fuma s'ka më rrëtë. Shqy që për 4 muaj... Ore 4 muaj ta kam fillu, ca jo bo pëse s'ma rrëmë për 2 muaj, në vojët. Ta që ne nuk po rrimë, po duen bo... A ma që vojnë bo, nuk kam mësë në bërë vjetë. Se janë shumë, të nuk është problemi që... A shpije 2, ta edhe mija shpije, kam mësë në duhet me bo kuj e kutë t'i bëjmë, se jo t'gjitha dhe bëjmë aty ku janë, njësa dhe t'afrodhë njëri tjetëri, dhe t'keni që i bë shumë komunitetet dhe më shumë shërbime afer, ku do bëjmë, pastaj studimet geologike, ma këtu, s'ma këtu, pastaj planet, pastaj projektet, pastaj procedura për të fillu, për të përzgjedhë kompanitë, si që e ke mërë betë që 2 muaj, thë, 2 muaj, ikën 2 muaj, rrinë Facebook, 2 muaj. Po të s'kemi që e bërë? Jo. Që kemi nda, është nda kjo punë, ca me punë, ca me lakë. Kosh, i përqenë lakë. Këto kë, ka hiu kë, ka heni kë, që dujnë kë, përvakime, s'kam këmë edhe përvakime, s'pa qëtë. Ne, ne i këpëme, bërë që s'arrimë, s'u. Ha, fa, sa, me, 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 me. K
ka lloj lloj. Tani sa herës, ta biro e me du një e i tjerën, më përpërë. Prëva vidë, më prëva vidë. Se këtu me bogar, va. E i të no. Kazanë no. Kazanë no, ka në fakta. Kazanë no, s'ke me të e bërë. Vlo kazanë, gjithë ditë. Vada, vada. Vlo kazanë. Po ku pysën e për provokime që? Gjero, gjero. Fast po gumat. E ka si të mjetë punë në disa, pa të kam. Gjushi, keni përmbes atjerë? Kam sot dosha. Pas me jetë. Pa dhe me, kam shodhë jemi 20. 20? 20 sa, mesa. Mesa? Mesa, baba jim ka pas 5 mota, një gjerë gota, një 7. Pas ka qenë me fatë mojë. A shumë, së mëjë. Pas ka qenë me fatë mojë. Se këshu thotë profeti, profeti thotë, Allahu këdo më shumë një jebi gotës. Pa, e jebi gotës. Në përshme jebë. Kam tri meta, dy nipna, tre nipna, që i kam të një, një vetë një. Po, një mëjnë e qita për iqë, se edhe për të hapë libre të arma hapë nora. Ja, ja, okej, për nipas, për gotëve. Ja, kuptoj, kuptoj, po, a përbojnë të mirë, këmë ndonë i dorë. Ja, ja, bërë qave, i kam të mirë, mi ka falë zotin. Ja, ja, nuk kam qatë temi se mi ka dhonë zotin halata, dy fëmi që kam. Se dy ka qëmë. Në i kam të mirë për zotin. Me ne, mo, nuk vej një i. Po, kjo fshatë është parës me pasin edhe mi që i pasërën nga jashtë. Ja, ma taj të mirë. Ha? Taj të mirë, taj të mirë. Shumë për qatë. Në katunarë nga Hollanda? Kësu kemi që në Hollanda, kësu jemi të një. Kënu katunarë atje katunarë? Po, dhe ta një fjala e mirë për familje, se 4 muaj e keni dëtuar kjo spi, por 4 muaj ka qenë edhe në qadër, nuk ka ndankuar asë një ditë, asë me shi, asë me iftotë, shumë familje mirë. E meritojnë këtë spi. Robi ka punu vetë dhe di që puna mërë kohë. Ka i qenë kohë dhe shërri se ka i dënë si bëndë të tua. Mi një fshati që ja bu internacional. Sa i dhe aksendin e ka si katunin. Pa, një katunin. Gjëq, edhe i herë se duhet mund, duhet të higi se kemi... Se në pashme jetë, do në të projë fije. Do në të projë fije. Palim dhe. Në të që kemi. Zat, me t'u ishala, marë e mi ishala. Zat. Hajde. Takzoni, me shtetë. Shumë kalim dhe. Dhe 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 dhe. Ska i ushko. Ajo pa meni ndoni këse blindu dhe posh derë. E pesa që mbyll derë dy erë, be. Ha? Pa mbyll derë dy erë, si gjithë. E dhe i qëtë. Edhe e shërë për stekë. Po çesin e kom po derën sa abdop. Këto janë duke qenë në shtëpi, sa të shkruajmë një gjë. Po kjo ka pas shumë ide. Tek, valla ene sa ligjë të kemi fund. Ë? Kalamaj këtu përpara, ja, kryeministri me gjyshin aty. Kalamaj dali këtu përpara. Edhe shokët nga Holanda të brapa, edhe Alkiti. Dali ai këtu, të di çuna Alkiti të dhoni dorë. Arrin me shokët këtu. Ti themi aty në Tiranë që jo të gjithë. Sa zhvitet këtu kurrë. E mban më. Po jemi të gjithë hajde. Hajde gjithë. Takzojmë, takzojmë, takzojmë. Hajde, hajde, hajde. Hajde të bëjmë një gjë. Ti kujtë të shkojmë vogël. Ambaj të kurrë. Në pashëm. Jo, mos të nabë dëdaj zetë, ajë, dëdaj zetë. Ase si regullë? Regullë në s'ke gullu. Ka alë buri pas kënë bëmë, regullë në. Ha? Buri kënë bëmë. Në në? Ajë, të ato. Të vizë e ti? Shumë falimnejt, shumë falimnejt. Dhe e më që falimnejt, për që që u bëhë. Shumë falimnejt, shumë që tjetë e nukë i gjithë rëpë. Ishte të sopa e rive. Sopë ishte. A, është e huri? Po edhe si shte juj edhe copë, përsi që jeme tate. A, edhe
Vedem më të marrë rëndën. Në që më falim me, në që më falim me. Hajde, në më pafshim. Hajde, në më pafshim, në më pafshim. Ja sa ta përqio pangë, këtë fejmë pra. Por e ishë se vaktim me... Këtë familje kemi një 10 vjetë dhe në ndudim gjithë të historinë në shtatorit. Pas taj fokusohen 100%. Hajde dhe jë më pafshim. Më pafshim. Po këtu dhe këtu, shë medin? Ja, këte... Qeshema ja dhe... Po bo për parë, kjo e rrje, qeshem kjo për parë. E shë bërë rrje, ka dinë të medin? Ja, ja, ka dinë. Shë i parë parë të me të vogla, që i kërë këtu, po... Nuk e rëgjësu që ishin të vogla fare. Dhe së të meremi. Hajde, më bërë.